أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لقد حق القول على أكثرهم فهم لا يؤمنون. إنا جعلنا في أعناقهم أغلالا فهي إلى الأذقان فهم مقمحون. وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون. وسواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون. إنما تنذر من اتبع الذكر وخشي الرحمن بالغيب فبشره بمغفرة وأجر كريم. إنا نحن نحيي الموتى ونكتب ما قدموا وآثارهم وكل شيء أحصيناه في إمام مبين. إن الحمد لله نحمده ونشكره ونستعينه ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله. بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح لأمته وتركهم على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. وصلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وصحبه أجمعين ومن سلك طريقهم واقتدى بهديهم إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا رب العالمين. اللهم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا إنك تجعل الحزن إن شئت سهلا. وبعد، falenderojmë Allahun e madhruar të bareke wa ta'ala që është i përket lartë madhërisë të tij. Salavat dhe selam i dërgoj Muhammed Mustafa sallallahu alaihi wa sallam, familjes së tij, shokëve të tij, të gjithë atyre burrave dhe grave të cilët e kanë ndjekur rrugën atij burrit të madh, e kanë pasuar atë, kanë vazhduar të qëndrojnë besnik në fjalën la ilaha illallah Muhammedur Rasulullah derisa u ka ardhur vdekja, derisa tek kësaj dite dhe ata të cilët vinë pas nesh deri në kiamet. Pastaj lutim Allahun e madhruar që të na mësoj atë që nuk e dim, të na bëj për atyre të cilët punojnë me atë që ka mësuar i madhi Allah te bareke ve teala. Pasaj të ndëruar vëllëzër, i madhi Allah azza wa jall, pasi që bëri be u betua se Korani është hak, se ti o Muhammed je pejgamber, je pe të dërguar, je pejgamber, dhe je ala siratul mustaqim, tarik mustaqim, dhe se ne të kemi dërguar ty o Muhammed sallallahu alaihi wasallam që të atërheqesh vërejtjen popullit tënd, të cilën ku ka ardhur mision, ku ka ardhur pejgamber më herët,
Më herët, që nga koha Ismailit alayhi salam, wa hum anha gafilun, fa hum gafilun, e prindrit, familjarët, këtë visi me kasë, gafilun ishen të pakujdas shumë, jetonin në rësira, nuk dinin të dalonin të bardhën nga ezeza, kufrin nga imani, veprat të cilat kryin pun në ahiret nga to që janë vetë për dynja, në injorancë totale. Pra të kemi dërguar të pejgamber të ta, fillimisht, sepse pejgamberi Muhammed sallallahu alaihi wasallam fillimisht është pejgamber tek arabët. E pastaj pejgamber tek mbar njerëzimi. Pas kësaj në jetën që kemi tani, në jetën 7, 8, 9, 10, 11 dhe 12. I madhi Allah tregon se karshi misionit të tij njerëzit ndan në dy grupe. Ata të cilë nuk e besuan, pejgamberin hak, nuk e besuan, sepse zemrat e tyre ishin të volosur, sytë e tyre ishin të rësuar, ata nuk e shihnin hak, ata kishin perde, para dhe mrapa, ata ishin të gatuar, të përgaditur, për mjetuar në kufër, dhe për të vdekur se të tillë. Andaj i thirre, nuk i thirre, i ftove, nuk i ftove, në rrugën e Allahut për të ashtë një, për të treguar me pas, sa ta të cilët e besojnë pejgamberin hak. Në fakt, ata të cilëve u kryen punë këshilla jote, o Muhammed, është ata të cilët e besojnë Koranin hak dhe kanë frikë të madhe në Allah, duke munduar të jetojnë me Koran. Të atillët, Allah ka për të falur dhe ka për të shpërblyer shumë. Dhe krejt në fund, në ajetin 12, i madhi Allah vërtetën se ai do të ringjall njerëzit gjithsesi me gjithë veprat e tyre të mira e të këqija dhe në bazë tyre edhe do të shpërblej. Pra, jemi pranë ajeteve koranore nga ajeti 7 deri në ajetin 12 të kësaj sure të Bekuar. Tani shkojmë, kështë kuptimi për gjithshëm, shkojmë të kuptimi i detajuar i këtyre ajeteve koranore të shohim më afër se çfarë na thot Allahu Azza wa Jall. E që vërtet janë ajete të mëdha dhe suret Jasin është krejt sure madhe, shumë madhe, shumë e prekshme, shumë e dhimshme. Por është edhe ëmbël dhe shtrejt dhe dashur për besimtarët. Thot Allahu Azza wa Jall ma sa'udhu billahi min ash-shaytan rajim. لقد حق القول على أكثرهم فهم لا يؤمنون نتي درقوام تيو محمد ما تريك بريتن بوبوليتان بور لقد حق القول على أكثرهم بور أيات كاش نديت زوت تهرشمة سفنديمي دايتيرشت مار ماتي Vendimi këndër tyre është marrë mëti. Ashtu që shumica e tyre nuk kanë për të besuar. La ilaha illallah. Ti i e dërgu për pejgamber me thirë ndin dhe ki obligim me thirë. Ti nuk e dinë se çfarë ka caktu Zotë atyne. Ti o Muhammed nuk e dinë se sa janë ata të përgaditur, të gatshëm, për ta pranuar fjallën Allahut. Ti nuk e din. As kush nuk e din.
sepse zemrat e njerëzve i di vetëm Allah. Andaj ti do të thrasësh në din. Por, ne po të tregojmë ty se ne i dim paraprakisht. Se ata shumica atyne nuk kanë për të besuar. Allahu askujt nuk e bën zëllo. Ne muslimanë këtë kemë parim të dinit. Kujtë Allahu nuk e bën zëllo. Ashtu se që kemë parim të dinit, se dhunim përnim dhe të rrim në fej nuk ka. Njerëzit janë të lirë. O kulli l'haqqu min rabbikum, fa men shaa fel ju'min, wa men shaa fel jekfur. Thuaj Muhammed, surat kef, thuaj Muhammed, sallallahu aleyhi wa sallam, haqqu është pe zotit tëndë. Kush dan, let besan. Por kush të dan, mës besan. Letë të zgjedhin njerëzit, po. Edhe kjo është parimi dinit, Allahu Azza wa Jalla. Pra ne i thrasim njerëzit në fej, pa mërësisht asaj, se ato të besojnë apo jo, ne nuk i dim, nga se nuk i përket njerëzve, me vendos për të ardhme në askujt. Nuk i din të ardhme në askujt. Ndoshta, momentin e fundit, Allahu dhe zënë të këndë. Që një nuk jenë prezent ato edhe vdes në iman. Udhëzimi për këtë Allahut. Por Allahu, Allahu i madhruar me dijen e ti të hershme. Me dijen e ti në të hershme endë para se me i kriju krijesat e ti. Jo e të këta me kasë, që për drejtojt a jetë atyne. Por, para se më kryu e krejtë dënjaja, para se më kryu toka dhe qijit, Allahu e ka ditur se kënd ka për ta kryuar, kur ka për ta kryuar, dhe gjdo imtësi të ati individi apo kryese tjetër, dekteri në vdekje. Qa do të bëhet me te? E që pjesë e kësaj dije të madhë, të pa fund, të Allahot, është edhe dije ti për veprat e njerëzve. Dhe në krye tyre, për besimin apo kufrin e tyne. E ka ditë Allah. Të barek e vëtë alam. Si që ditë atje maheret, se Firauni nuk do të besaj. Por, nuk e të regoj Musës fillimisht. Për kondra zë Musë, se tha shka. Dhe kalzej që në hjezat të zëtë është Allahu lartë kujtaja. Dhe Musa thuhet për 40 vite të e thirë në rukët Allahu të zë u gjellë. Dhejrë në sonë fund, vdicë, pabesimtar, kafirë. Pra dhe pejgamberi, a Zotë ka ditë më heret, pejgamberi po i thratë, po nuk e din kush do të besan dhe kush nuk do të besan. Andaj do të kuptojmë këtë çështje që çështja e kaderit, sepse këtu ka nuk ka të bëjë me imponim, këtu ka të bëjë me dijen e hershme të Allahut. Dhe dijen e hershme të Allahut, dijen e vet, e ka shënuar në lohil mahfudh. Dhe është shënuar, dhe kësa i themi ne kader. Kaq. Allahu ka ditë kush ka me lyp hakun, kush ka me lyp el batil të shtremten. Allahu ka ditë kush ka me besu pejgamberin, sallallahu aleyhi wa sallam, kush ka me kundërshtu pejgamberin. E ka ditë a se ka ditë? E ka ditë. Allahu ka ditë që kë islam kë marë të këni në Balkan. E ka ditë a se ka ditë? E ka ditë. Allahu ka ditë që këta popuj të Balkanit, këta dhe këta dhe këta, kanë me besuar, me pranukit islam, por këta dhe këta dhe këta popuj, nuk kanë për ta besuar. E ka ditë se ka ditë? E ka ditë. Allah ka ditë se ne, pas 600 viteve gati, që ka arë këtë islam, kemi me vazhdu,
Ma dhrua Allahun azza wa jall. Ma dhrua Allahun me përhap dinin e Allahut. Ma u përpijek me jetu me Koran dhe me Sunet. E ka ditë se ka ditë? E ka ditë. Allahu e di edhe për djemët e nipat e sërnipat dhe ata që vinë pas nesh. A dhe t'jeni islaman kofere. Ku ashtu problemi? E dije Allahut është e pa fond. Edhe ki dije ti, në karshimi kryesat e ti, me veprat e ti e ka shënuar. Filohel Mahfudh, kër ka kryu kalemi dhe ka thonë oktob, ka thonë kalemi, o ma oktob, ma dhe oktob, o zët, oktob ma hua kainun, illa jo me lë kijame, shënë, shdo gjithë që ato të ndodhë, që ato të egzistaj, derin kiamet, dije hershme Allahut. Pra, dije hershme Allahut, është për këta me kasë, se shumica e tyne nuk dhe të besoj. E thuhet, se është për qëllim shumica e arabve. E thuhet, se është për qëllim shumica e njerëzve në botë. Nuk të da besojnë. Musliman, arab dhe jo arab. Nuk të da besojnë. Dhe subhanallah dhe sëd e kësaj ditë shumica e njerëzve nuk e besojnë. Ani pse me marë me intervistu, me debatu, me polemizu, me të mirë, me gjuhën e tyne, me nivelin e tyne, dal nga dal, katër anë të botës, shumicën absolutet njerëzve arrinë me i binë se këtë Koran ko ka liber ma dhështor dhe se këtë islam një me ka vlera dhe. Por kur vjen qështja të la, ilah, ilallah, stëpojnë. Pse a shkrujnë zote? Nuk ja u ka shkru me shijuën nurë dhe dritën e këti islami. Për ata ne, kër i kujtojmë anën tjetër, e falenderojmë Zotin shumë për zgjidhjen tonë, që në ka për zgjidhu, nga kë numër i mën i këtyjnë mahlukatve, i këti njerëzimi, dhe në ka ndryquar, zemra tona me la ilaha illallah. Pa pas interes Zoti pe i neve. Pa pas në do një farë lidhje mes prindve tonë mes Zoti, qka? Kush janë prindve tonë? Po kush a këtë dinjaja karëshi Allahot? Por rahmeti ti, mëshira ti, ka bërë që neve në për zedh. Pra, këthejme të ka jeti, kuranur për deshta pak për ta sharuhat. Këta jetë Koranor që ka të bëjë kërëk, po të me kaderë të Zotit. Në këtë haqqa lë kaullu, është marë vendimi. është marë. Ala e këthërihim për shumicën e tyre, apo se shumicën e tyre, fëhëm la ju minonë, se ata nuk do të besoj. Pra ty, Muhammed, më se mërzit shumë, kur të kundrështojnë ata, sepse ata përshkojnë vetëm baza saj, që ka e ngatu, që ka e pregaditur për te, por të qonë vend, misionin, qonë vend dëtyrën, në mënyrë që mos të thonë ata nesër, pas nesër o zëtë, na nuk e dim që a këtë ditë ti, por në nësën e dim që të neve nuk na ka dërgu për i gamber, asë një bratë shajta, nuk na provove, të përgjikon dhe nesh, pa na fund gjenem se je i fort, të pamposhtor, por neve nuk në ardhë, mesaj qëllor, dhe nuk përshofëm këtë drejtësi lartë madhërin të ndë. E jo, Allah ka për të adërguar pejgamberin njerëzve. Ka për të apërquar mesajin qëllur pejgamberin. E, tani, ata kanë me bëndozë vetë, e kur dalin para Zotit, ata nuk mund të thonë se kemi ditë. Nuk mund të thonë se kemi ndëgju për fjallin të ndë Zotë. Nuk mund të thonë, nuk ka një justifikim. Dhe fajsojnë vetë vetën e tyre, e jo Zotin e madhruar të bareke vë ta'ala. Në qatë haqqa lë kaullu, a këthërihim, fa hum la ju minu. Pas taj Allahu, pas të ajetit regan, disa shkace, shumë interesante, të cilat i pënguan këta me kas për ta pasuar hak. E që jënë këtu shka që jënë trishtuse.
إنا جعلنا في أعناقهم أغلالا فهم مقمحون. ني وبم وفم وكيمي فار وكيمي فو برانغا هالكا برانغا الفت لا إله إلا الله. Ne jo kemi vor aty në pranga në fët. Dhe atë pranga arrin deri tek mjekrat e tyne. Fa hum muqmahun, dhe ata mbajnë kokën lartë e sytë poshtë. Ne jo kemi lidhur atyne, o kemi vor atyne pranga në fët. Dhe a kemi lidhe edhe pranga në duar. E kanë thonë në lematë, si kur të biju, në këthirë dhe të tjirë, kështo është kuptimi. Si ka përmenë pragat e durve, sepse kur të thosh gjuhën arabe, o kemi vendose pranga në fëtë, kuptohet që i ka edhe në fëtë edhe në durë bashkë. Ashtu kuptohet e gjuhësisht, andaj se ka cekur Allahu, por qëllimi është, ne o kemi vërë, aty në pranga në fëtë. Pranga në duar, dhe duart o kemi bashkue me fytat e tyne, qafat e tyne, me fytat. Dhe kura bashkue me qafat e tyne këtë poshtë me fytin, kokat e tyne shkojnë naltë, së mujnë me shu poshtë, se pranga e madhe, duart në fëtë. Dhe ata nuk mujnë me pa, por të munduhen me këqyrë poshtë ka pak. Dhe janë shkurpam sa nuk shëhlar. Kanë thonë disa ulema, tash rrëth këti ajeti që ka dështë Zotë me thonë me te, kanë thonë disa kuptime. Kanë thonë Allahu i madhruar pësiel shembul. Shembul i këtyne me kazve. Karshit kuptuarit hakot, kuptuarit Kur'anit, pranimit Kur'anit, përqafimit Islamit. Është sikur se një njeri të cilit i është dhërë pranga në fëtë, edhe duart në fëtë, e e krytë për pjetë, e nuk shëhë kur gjo. E thuhet, se me te është për qëllim e Ebu Gjehli, i cili njëherë, se shka cekë, kanë cekë shumë, e lemaj më Taberio, e Sujutio, e kanë transmetuar nga Ibn Mërdevejhi, dhe të tjirë, se Ebu Gjehli armiku, Firauni këtu i meti, armiku i përbetuar i pejgamerit sallallahu aleyhi sallam i muslimanve, u tha një herë krerve me kas Parisë vetë, vetë sa ta shëh Muhammedin kur të del në gjami. Pejgamerit sallallahu aleyhi sallam dilte në gjami, të bëhat që ka të bëhat, vitet e para thënë të shëgë, më zdilni jo, falë më sheftë, lezën i Koran më sheftë, unë jam tjetër. Unë jam tjetër. Më zdilni. Dhe doli vetë, dikur dhe tani, se me dole i pari që dole, ka qenë Abdullah ibn Mesudi dhe kemi cekte. E haptas pas ta kanë fillu gjithë me dole me pranim në Islamet e Bubek të Omerit. Po kjo vënë, vitin e gjarë. Më rëndësi në fillim, pra në vitet e fështira, e bo Gjehli për thëtë, nëse delmë, kur delë Muhammedi, këne me pa që a i bajone. Këmë marë një guri dhe këmë i ranë kry. Këra të falë, për i kam mirë falë i para qabës. Në një transmitim, tha, ama, kam frikë se ta një qohën Benu Hashim, familja Muhammedi më hakmirën. Ata thani, ja, për që atë të garantojmë na, se na të mbroj na, veç aje ti që e bënë që atohen. Tha, po, e boj. E për dire sa pejgamberi sallallahu aleyhi wa sallam, të njesër në dolë më falë, të qabja. Nëse keni parasysh qabën në shumica juve, nga të keti keni parasysh, qabja
mes rëknu ljemani dhe el-Haxhir el-Eswed që janë dy gurt. El-Haxhir el-Eswed, guri zi, dhe rëknu ljemani 9 majt nëse drejtohesh me ftyrë pe qabës. Quhet rëknu, rëknu është kandi el-Jemani i Jemenit, sepse është drejtim të Jemenit. Mes ty në dy kandeve, pejgamberi falte. Alehi salatu vë selam, sepse nanën e kundërt, qabës, ka që të këtë qabë për para, në drejtim të mesgjid e laksas. Pra drejt shamit, ka të drejt njeve kënej. Kështu a falë, sa falë në medin në mekë. Shkej më falë në atë vend, dhe kë kriminal, po dhe me majtë fjallën e vetë, e morri një guri, dhe përderi sa pejgamberi sallallahu aleyhi ve sellem, është në sejgjde, afrohet me ra guri, por nuk din që ka bëhet, e qëtë dorën altë dhe i kapët dora. Për fyti, dhe bjen guri në tokë, edhe vrap ikë. Dhe ta thënë që ka bëhet, dhe nuk di që ka bëhet. Nuk di, por dorë t'i metën fëtë. Pra thuhet se Allahu po dënë me të reguë se ati ja bëhet një kështu. E thuhet se me këte është për qëllim pa të regonë Allahun këtë dynja që shkom një bëhe gjehnem libe kër dalim për Allahut në ahiret në gjehnem. Të cilve dhe të vendos pranga halka pranga halka në fët, në duar me zingjir dhe dhe të rhiqen zha gazi në gjehnem. E këta Allahu se dhe të rhiqen ata zha gazi në gjehnem dhe se dhe të vëhen atyre pranga në fët dhe në duar e ka ceko në shumë vendin Korani madhë zëtë. Për shembull ka thënë Allahu në surën Ghafir, idhil aglalu fi anaqihim was-salasilu yushabun fil hamimi thumma fin nari yusjarun. Dhe kur të shesh ti ata kriminal pa besimtar, të cilët kanë ngulur këmbën në kufër dhe në shirk, deri sa u ka ardhur vdekja si jo besimtar. Kur ti shihesh ti ata ditën e kiametit, se si u vëhen atyre pranga në fytat e tyre, në qafat e tyre. Wasela silu jus habun dhe me zingjire të rhiqen zhagazi, ftyra, qafat dhe duar të tyre të lidhur dhe të rhiqen zhagaze prej melaqeve të gjehnemit që quen e zëbanie, filhamim, në uj të vluar, thumë me finnari ju së gjeron e pastaj në zjarë të gjehnemit. Allahu na ruaj për gjehnemit, ja Rabbel Alemin. Allahu na boft haram gjehnemin, ja Rabbel Alemin. La ilaha illallah. A ka kush që del para dënimit Allahut Azza wa Jalla. Pra i madhi Allah. Po të rëgën se gjendja tyre me kazve, është sikur se ati personi, të cilit i është vën, apo të cilvi i është vën, prangat në fët, duart në fët, dhe dejti mjekra dhe koka përpijet, dhe nuk e shofin hakun. Kur të bije për mend edhe një mendim tjetër, dhe të madhi Allah për të rëgën një mënyrë figurative, se këta me kas, për bal pranimit hakut, e pranimi hakut dënë më dësti, thjeshtësi. Karshi pranimit hakut, të haku të vërtetës, janë sikur se kënë njëri të cilë t'jeshtë vënë pranga dhe manë krytë përpijet. Krytë përpijet për balë të vërtetës. Tha dhe njerëzit thonë, filani e ka kokën lartë, ku nuk dënë t'a pranaj të vërtetën. Po ashtu thonë, pa dhe ne thejmë i shqiptartë ashtu. Qa për qënë krytë përpijet?
Kur të sërë ku ke përpjet mi e krej shkon në altë, mendje më dhejt, krejt mendje më dhejt, që ka në këtë dynja, veç këshikoje, e shëhja vrej mendje madhësin në hunën e tina dhe kryt e manë përpjet. Këshikoj, veç vëshgoj mendje më dhejt. Veç vëshgo, në hunë ti e vrejnë dhe në kryt e manë përpjet. Për ata të këni në islam dhe vetëmi në ras, ku lejot më e të kytë përpjet, kur i para në dëshmanve, me kalëzo krenarë që jam. Këto është danë me kalëzo krenarin, e je para vlaznive të tu. E jo para shokve të tu, para meqve të tu, muslimanve të tu, vlaznive të tu. Jo, këto dohet më dësti. Këto dohet më dësti. Shkojmë të ajetet me jem, وَجَعَلْنَا مِنْ بَيْنِ أَيْدِيهِمْ سَدًّا وَمِنْ خَلْفِهِمْ سَدًّا فَأَغْشَيْنَاهُمْ فَهُمْ لَا يُبْصِرُونَ Gjendja aty në mekazve për bol pranimit apo karshi hakot është për posa asaj që a përshkrua se kurse aji që ka një prang në fët dhe kokën e ka përpjet gjithashtu është se kurse atyre të cilve e është dhënë Pend, penges para, penges mrapa, penges. Këta përpas që kanë kryt lartë, së mujnë me ullë poshtë, e kanë edhe një penges për para, një murit ma, një penges, një pend para. Po edhe një pend mrapa. E që ka shëhë kë? Kën është shkurt pams, kën mëndzi që shëhë për mësme thë i kryt dikon, nuk shëhë ma shumë. Pra nuk e shëhë hakon. Nuk e shë hakon. Ky ka pëngjesa me pa hakon, sepse nuk dën me pa hakon, sepse ky me ndonë që vetën hak, dhe nuk ka tjetër hak, ja është hakut tina. Andaj ky i përgjom të njëri ju. Disa lemat se lefe kanë thonë, o gjela mi mbejni e i dihim se dën, dhe kemi bërë pend, pëngjes për para, është për dynja. Nuk e shofin hakon këtë dynja. O me në khalfihim se den, po dhe për mas ty në kemi bërë pend, o pjala me në khalfi pas ty në pas kësaj botën, botën tjetër, nuk e shofin ahiretin, nuk dojnë me një për ahiret ata. Ja, së dojnë me një ata. Kështu që ata as nuk e shofin dynja, as nuk e shofin ahiretin, nuk e shofin hakun të vërtetën këtë dynja, e vërteta kërkan më gjënë ju zu para sajna, më në nështruut vërtetës, pa më varsësht, Takon, a ke e hëmbel, ke e hithë. Hako është hak, a ke ftëft, a ke nëzetas. E vërtet, hako është hak, e që është halal, e është haram, e është farzje, në urdat e Zotit, dinja Allahot, a Zotit gjelë. është milan idhujt e statujat, e milan kufrin, e milan shirkun, e milan bidatet, e milan traditat, e milan gjithës end, që e kundrështon hakun. Këtu dënë në nështrim, dënë thjeshtësi, dënë më destim. Nuk dënë me ndje malësi dhe kërë e lartësi. Por ja që ata me nduanë se e në hak. Fëhëm le e bësirun. Dhe ata nuk e shofin hakon. Pejgamberi sallallahu aleyhi vësallem, kur është urdhru me bu hijretin, më është për gullë, Një heri urdhërej shok të vetë, dilni, qështë mëni? Nuk kam një të organizuar, qështë mëni vetë, tash organizoni jo, familjaresht, a me shok, a bëndu tërë familje, se cili punë për vetë dhe të ati ka, s'ka organizim, gjendje mërgjende. Më rëndësi, Allahu në ka urdhëruar me bo hijret në jetë thërim në Medinë. Shkuan shumica absolute e sahabëve. Mbeten shumë pak. E të gjithë besajkini të njohur aliancen, atë konsultim, atë të bim që është shënuar në histori, fatë ketësish për përkeq, që bënën me kasit, që të marrën dhe një hapë para se mu bëvënë, sepse gjdo ditë për bëhet ma vënë, nga se njerëzit për ikun,
nesër pas nesër na ikë edhe Muhamedi dhe më të falë në Zotë. Andaj që ka vendasën? Vendasën. Me marrë disa djemë të ri, të gjitha fiseve, nën fise, ata nën fise madhe shenë krejtë, pa pasaj nën fise, edhe me e rrëthu e shtëpinë e Muhamedit, sallallahu aleyhi vësallam, ata i thënë kështu Muhamed, dhe pas gjysës më natës, me hymrana të gjithë, dhe me ra për një herë me shpata, dhe me mbytë, dhe me hekë qafë. Dhe gjakit i na më shpërnda pas taj në për të na fiset, dhe është e pamundur për bete Abdul Muttalibit, për Mijalart e pejgamerit, dhe fisin ngushtë të ti me marë hak për të gjithve. Sën mërë hak me këpëkim me këtë harap të këtë mekes. Andaj, dhe të rërë me pajtuje me dije, e dije në fjallin pagu gjakun, ja paguina në gjakun, sot dojnë ata deve, ja po mna, se o pagun të gjaki me deve. Edhe në atë zaman, në pas ta është legjitimuar edhe në islam ma vonë, edhe përfëndon këtë qështi i këmë qafësh, këtë njeri që ne e prishë rahatin. Por ata harruan se i madhë zëtë, është më i madhë se ta. Dhe Allahu i tha Gjebrailit, pejgamberit, sa të nuk bën me bujt atë, dohet më largu natën. Pejgamberi sallallahu aleyhi wasallam, i rë Gjebrail i tha, me një herë me lëshu, shtëpin të ndë, dhe i tha Aliut radiallahu anhu, veshë të eshën të emë, birë në shtratin të emë, mëske dertë, asë gjë në kamët ndodhë, o në shkova. La ilaha illallah, dhe morë një grosh, dhe doli, dhe o ahodhi, këftyrës, atyre djemëve tri që veç ishen e këshen rrëthuar, ka sole. Dhe për lezën këto ajete koranore, wa gjalna min bejni ejtihim sëddem, wa min khalfihim sëddem, fa agëshejna hom, fa hom la ju bësiru. Dhe u kemi bërë për dhe para dhe për dhe mrapa, ashtu që o kemi vërbuar sytë atyna dhe ata nuk shohin. Dhe subhanallah, dole Resulullahi sallallahu aleyhi wa sallam pa e vrejt kosh pe atyne djemve të cilët ishën të armatorësu dhe vesh pritnin gjysme në natës me kalu me him me mytë pejgamirit. Dhe pejgamirit shkajte po Bekri, pas taj shpejtësime po Bekri në shkun në gari atyre në shpejle, dikur ma gjysës natës pa kalen një njeri atë pari, për shefa ta njerëz e për thotë, hodjem, qeni të pritë këto, thojnë për presëm, edhe pak shashkëna me hyje me mytë Muhamedi. Ku e Muhamedi? Mrana, jo, tha jo, pasha zoti Muhamedi, dalë këm pahone, kanë shku. Dhe anësën për shkunin flëkt, e për bjenë dhejo, për flëkve të tyre, la ilaha illallah. Është në kryt ka dalë për këqyri mrena, për shufin dhe kënë ratë. Tha, nuk besojmë që ka dalë, këtë do të me qenë këto, por nuk pesëllumojmë natën për presim derin me njëz, se nuk kanë nga jaman. E në njëz dole Aliju, radi Allahu anë. Ta është din me njëz pegameri, shka një shpela që më shërë. Alehi salatu wa salam, u jem koruna, u jem korullah. Wallahu, khejru l-makiri. Ata i bëjnë kurthet, por Allahu, edhe Allahu i bëjnë kurthet e veta. Ata i bëjnë intrigat, Allahu i ka intrigat e veta. E intrigat Allahut janë ato që triumfojnë. Për ta kita jetë koranor, është mirë, këtë kuptim. E kan praktiku njerëzit dhe vazhdojnë të praktikujnë. Kër e kalojnë kufinin, kër nuk e në regullë me dokumentacion, kër e ka ndo një armik për para, ja ka në frigë në armiku të tutën, e le zënë këta e të koranur. Të e pështetë Allahu, të e lutë Allahu që nga bërë zëti perde, se publë të zëtë, bënja perde, ja arabi më stëmë shë, bënja perde, zëtë bënja perde, që këto Allah pa t'ja bënëm perde. Ja bënëm perde para, ja bënëm perde mrapa, dhe nuk panë, pa gëshejna homë. Fëhëm lajë bësirun dhe ata nuk e panë pejgamberin sallallahu ta'ala aleyhi wa sallam. Pra dhe va vërbuam sy të tyne, va vërbuam, qatë e patën nuk e panë. Pejgamberin sallallahu aleyhi wa sallam. Këta njerës të cilët janë në këtë gjendje, të rrëthuar me këtu penda, pengesa, me pranga në fëtë krytë për pijet,
Qysh e shofin hakun? Nuk e shofin. Andaj, Allahu po thot për ta. Wasawa'un alayhim a anzartahum am lam tunzirhum fahum la yu'minun. Am lam tunzirhum la yu'minun. Pambarsisht, o atërhek vrejtin të atyre, apo nuk atërhek vrejtin. Thërë 1 milion herën fjallën, la ilaha illallah. Pambarsisht, se i thire, se nuk i thire. Se o atërhoqe vrejtin, se nuk atërhoqe. Se i friksove, o, ju njerës keni frikë Allahu. Keni frikë zjarëmi gjehenamit, o, ju njerës zjarëmi gjehenamit. Është krijuar, është përgaditur për njerëzë dhe gjemë. Kaqë! Në të nuk futët hajvanati, në të nuk futën me laqet, në të futën vetëm njerëzit dhe gjinët që janë të ngarkuar, i gjinë njerëzimi ne, la ilaha illallah, andaj ke dro, ke friga në zjerën gjehenemit, bëdi hava është për ta, fund, nuk e besojnë, nuk e besojnë, dhe nuk e besuan, dhe shumica atyne, diqen në kufër në shirkë. Pa dhe së të kësaj dite, edhe së të kësaj dite, por në prapë për themë, themë që është ta ma lartë, se ne njerëzit do të apërqojmë, të apërqilë dhe fjallë, la ilaha illallah, sepse nuk e dim që ka bëhet me ta. Ama atyre që a ka shkuru zoti, la ilaha illallah, atyne që janë përgadit që janë kryuar të tilë, që zemrat e kanë të vullosëra, sytë i kanë të mbyllu, kanë perde për asyve. Për dhe hajtë. Për ata puple thëtë nuk është me të thane, për është me të dhane. Që është njëmë bëzotë? Një dha është Allah i manë, një hapë sytë, sytë e zemrës, nurin, dritin e zemrës, i shefsenet real, shefsenet real, edhe gjënjësohet para realitetet, para të vërtetës. Për dryshe që në krytë përpjet dhe më ndënë se veqa është në hak dhe krejtë tjertë jenë batil. Së që shësët gjendja njerëzve. Të bisedë me një shëpë, shëka njerëzit. Ma dhja ta që janë budiste, adhorojnë ljopën, adhorojnë gurën, statujën, drunën. Pagan, pagan. Jë dhita. Shëka është. Sa ta më ndënë që ata në hak e tjertë, jë tjertë jenë batil. Jë në hak. Të adhuru gurën dronin, po, e shofin vetë, sepse në rësirë, sepse nuk e shofin hakun. Ata e shofin vetëm hakin e vetë, që së është hakeqë, por që ata që mendojnë që janë në hakë, rrugën e tyne. Innëma të ndhuru me në tebe a dhikre wa khashia rrahmane bil gajbi, fe besheru bi magfiretin wa ejrin kebirë. Tio Muhammed sallallahu aleyhi wa sallam o atër e këvrejtjen atyne dhe atyne, të gjithve. Ama atyne që Zotu ka vu pëngjes e perë dhe parasyve, nuk e besojnë hakun dhe nuk e krymë punë vrejtja jote. Vrejtja jote o krymë punë atyre të cilet e besojnë Koranin hak. Menit të bea dhikër, ata që e pasojnë dhikërin Koranin. Të këta qënë pesh vrejtja, kërë atër e këvrejtja njerëzve. Dhe o kanë frikë Allahun, kërë janë në fshehtësi, kërë janë vetën. E thuhet komend tjetër, kanë frikë Allahun, dënimin e Allahut, pa po Zotin heqë. Hisë kanë po Allahun, por i tutën Allahun. Sigur se që hisë kanë po Allahun, por e dojnë Allahun. Hisë kanë po Allahun, por e besojnë Allahun. Dhe nuk dëshojnë të fare. Të që ta krynë punë këshila dhe sëgjerimi dhe mja të rekë vrejtjene, ta ta po. Aty në alen fjallë, la ilaha illallah, atyre njerëzve. Fe beshirë hum për gëzëja ta njerëz, bi magfiretin u eqjrin kebir për gëzëja ta njerëz. Jepi myshtë aty në njerëzve për falje, magfiret, ka me i falë Allahu. Ka me i falë, Allahu. Po mysh dhe ma dhe kja. Dhe ka me i shpërblyje e gjërën kerim, ka me i shpërblyje me shpërblim bujar, me shpërblim të madhë.
shumë kom e shpërblyu Allahu, shumë kom e I falë, shumë kom e shpërblyu. E ata janë besimtarët, janë mëslimën, jena ne në mesin e tyne. La ilaha illallah, jemi ne në mesin e tyne, për ata ne kënaqëm. Kër lezojmë të ajete dhe këtë premtime të Zotit tonë, se Allahu kom e na falë. Për hatër të imanit tonë në Kur'an, për hatër të imanit tonë në pejgamberin Muhammed, sallallahu aleyhi wasallam, për hatër të imanit tonë ditën e gjykimit, për hatër të imanit tonë në gjenet dhe gjehnem, për hatër të ameleve vepra tona që I bojna, kom e na e falë gjunahët të cilat I bëjmë, me emrin e ti. Dhe shumë kom e na shpërblyja Allah. Andaj të lëmët në të lëmët, për dinin islam, të lëmët në të lëmët për imanin që kem, të lëmët në të lëmët në atë ditë. Pas kësa I krejt, në fund, I madhe zët në këtë pjesë, të këtyra jetën, respektisht në jetën 12, u atërhjek vrejtjen me kazve, po dhe të gjitha tyre të cilët e ndjekin rrugën e tyne, e që nënkuptan e qojnë kokën për pjetë kryt ndaj haku të vërtetës, se jetëni sa të jetëni dhe prani qëtë të dëni ama dijeni se këni me vdek dhe se Allahu ka për tjo rinjallur inna nahnu nuhjil mouta me të vërtet ne dhe nuk ka as një dyshim se kemi me injall të vdekurit la ilaha illallah Ata milione, miliarde, miliarde njerëz që kanë qenë paranesh e që janë, e të tjirë janë sët dhe të tjirë vinë pasnesh krejt I njall I madhi Allah dhe jo vetëm kaq por, o ne këtu bu ma këtë demu dhe por ne dhe a shënojnë krejt që katë punojnë me duar të tyre në këtë dunja wa atharëhum edhe gjurme të tyne që I lojnë për mas edhe gjurme të tyre që I lojnë mrapa veprat e tyne u ashenojnë la ilaha illallah hajrë shërë mirë keqë bardhë zë që ta punojnë dur të tua shenohet dhe ruhet dhe del për para nesër ditën e kiametit dhe jo vetëm kaq por për thotë Allahu a tharëhum edhe gjurme që I kanë lanë ata që gjurme që I kanë lanë ata ka disa kuptime kuptimi më I gjirë e që kanë cekur shumica e komentatorve të Koranit është për qëllim gjurmet e veprave të mira që vazhdojnë me pas. Sepse njëri në këtë dënja mund të le gjurmë. Në ashtë ata nuk lojnë gjurmë, kur dëzvet gjdo gjë përfëndan me te. Hajre shirë, përfëndaj me te. Por ju të gjithë njerëzit, në anën tjetër shumë njerëz ka të cilët lojnë pas veti hajrë, e të tjetë lojnë pas veti shërë. Për ata pejgamberi sallallahu aleyhi wa sallam në hadith vërtet Bukhari dhe Muslim, ka thonë me nësën në fil islami sënëten, hasënëten, a i cilin në islami bë një sënët të mirë, një risit mirë, një pun të hajrit. E punën me te, ka se vapaj dhe ka se vap, edhe qatë punojnë ata masdina, pa ju paku e se vapja ty në heqë, sa të punojnë ata. Po dhe në kundërten, wa men sënë në fil islami sënëten sejjëten felehu vizruha wa vizru men amele biha po dha I cili e bën një e le një gjurme, bën një vepër që jetë për mas jetë një gjurme vepër të keqe e ka gjënohen e saj po e ka dhe gjënohen atyre që ponojnë ma të vepër të keqe pa ju paku gjënohi tyne sa të veprën ata ma të gjënoh e imaginati Sa njeri ju bën keq, dhe veprat, frytet, gjurmet, e veprat së keqet e ti vazhdojnë. Po dhe të kunder të sa njeri bën hajrë, për veprat e gjurmeve
gjurmët e veprave të tyre vazhdojnë. Dhe këtë vërtetan hadithi pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, gjithashtu Buhariu dhe Muslimi dhe Matib ibn Adam dhe qata amelihu illa min ihda thalath, kur vdes robi i biri Ademit i ndërpritën punët e tina, nuk ka më gjurm illa min ihda thalath, për pas njëra petri gjërave, ose dijet hajrit, ose waledun salihun vladin e hajrit, ose sadakotën gjarjetën sadakat hajrit. Këtu trija. Ta sot është sadakaja, ty që kënë se vapë. Sot është djali gjallë lutet për ty, ty që kënë se vapë. Sot është ilmi, sot për cilët ilmi hëtë, e të mësojnë piti njerëzit, ty që kënë se vapë. A më këtu ka diçka pastaj. Kja atharë më gjurëmet e tyne. Pra njeriu, ka mundësi me lanë këtu trija, ka mundësi me lanë dy për trija, ka mundësi njërën për trija. Për shala së në për zotë për atyre, më s'me lanë asë një për tyne, që me dekë vetëm e qka ka krejtë, po me lanë edhe gjurëmë. Gjurëmë të sadakas gjarje, qëftë edhe gjami, apo ndo një hajratë, sa bon gatë, sa bon gjami ato që jënë 500 vite, po, gatë, mirë, ka që bëjnë ma pak, me marrë një qeshme, një post, bënarë, këta dhjo, sa da ka gjarje, 10 vjetë, 20, 30, 50 vjetë, dërë muhët, dërë pe përdorimit, se përdorë ke kosh, që të përfëndaj, nuk shkruat, dhe që të shkru se vapë, mësë të shkru. Djali hajri që jelën për mas, sarën djali mas teje, 30, 40, 50, 20, ma pak, ma shumë, vëdëse edhe përfëndaj, dhe të atë dhëtë të nërprej. Dërsa, ilmën ju në tëfe o bihi, ndërsa dijen që e përhap, e ta shofin hajrin tjertë, kje mas shumë të vazhdojnë, gjurë më të saj vazhdojnë. Dhe subhanë Allah, të lizu këtë ajet, dhe të lizu këtë hadith, sëtë, o kujteja, po mirë ne sëtë, o në këtë pëlezej, a kuptimet e këtyjnë ajeteve, pe kujna pëlezej, pe libra që në shkru para 1000 vjetë, 1100 vjetë, 1100 vjetë, Imam Taberiu ka vdek 310 hijri, në ena 1444. Dhe më thonë që 1134 vjetë. Në më të shekuj, që ka vdekur, dhe onë e libre ti në tavëlin, sa artë të qjelit a jetë e lezojnë. Po dhe miliona tjerë e lezojnë. A shërë gjurëmet e veprës të mirë të ashtë të kë, va atharën gjurëmet e tyne. Së do të që tjetë insani bënat e që ka mundet, së nga rëkën Zotë i ma shumë. Pra Allahu për në thëtë se ne u ashënojmë njerëzve edhe gjurëmë të tyre që i lujnë e ta. Andaj, kje kujdes, letë gjurëmë të hajrit, e mësë letë gjurëmë të shërrit, sepse këta që lejnë gjurë shërrit. Këta argat e shejtanit malkuar, e që bojnë gara, me përhap të këqijat, me përhap fesadin, shëqëri, dhe krenohen, plus, këta jotëm që kanë katin haramin e veprës të keqi që kanë ba, por e kanë edhe haramin e krejt aty në që punojnë me atë haram, sa të punën që e haram. Imaginaj pare cilë e ka pru një kazinë në Prishtinë, Kosovë, e tani kanë vazhdo të tjertë. Imaginaj pare cilë e ka qelë në Kosovë një motel e shtëpi publika, dreqilarë madhë, që e qështush. Sa gjelon e ka bo? Po, ajo është pak në krahëzim me që a i shkojnë tira të, se s'nallën të dreqilarë madhë, të s'nallën të shumë. Dhe kështu më radhë ta që bojnë harame, la, ilaha, illallah. Harroj njerëzit dëgjytur në dënja, amo kalemi me laqeve punën, e me laqet vepra të shënojnë, e Allahu po thotë, o në këtu buma, këtë dëmu, a athare hum, dhe një va shënojnë vepra të tyne, dhe gjurme të tyne. Kuptimi tjetër, kjo është interesantash, është i lezet shumë, të kjo fjallë Allahu gjurme të tyne, kanë thonë shumë lëma. Kajet kër anor ka zbritë për një fest të quajtur, Benu Selemete, Benu Seleme, e që është i vetëmi ajet që kanë diskutu ulemaja
a është me kasë apo me dinas. Për nëse këtë sure është me kasë, dhe sa ka thonë që ka jetë mund të jetë me dine, ka zbritur. Pse? Sepse erdhi një fes, Benu Seleme, një fes arab në Medinë. Ishin në periferi të xhamisë pejgamberit. Sipas një horive që kam, tefsirin nuk e kanë cekur. Të tefsir nuk e gjeta kërkon që kanë cekur, por kam një hori tjera të vjetra se ai fes, nëse nuk jam gabim, kam si është fes tjetër, kanë qenë te kibleteni. Ku është xhamia e kibletenit. Dhe kanë shkuar të parë të tyne, pleshtë të tyne, të parë paria të tyne, te pejgamberi kanë ja Rasulullah. Na po dëna më shpërgul afër xhamisë, me falë 5 vaktet me ty me kanë nga qëtë. Se po ja kemë lakmin tonë sahabë dhe ngatë. Kretë sahabë të Medinë, të me këtë qërë dhe në Medinë, po dhe vetë Medinë e shënë afer, gjitë njënë me qëtërim. Për pas disa fiset, vogla, disa mahal lagje, që kanë qenë të këbaja, ka qenë një lagje, të kibletini një lagje, pak lagje në jenë konsideru, jashtë Medinës ato atë në atë zamat, jashtë Medinës e konsideru. Dhe kë fisi Benu Seleme, pa arsështë ka qenë të kybletjene ku ka qenë, se më rëndësi, nuk kanë qenë afer. Kanë thonë ja Resulullah, ana leje, të shpërgullimi ne masovikisht, kejt, i madhe i vogël, tjene afer të ije. E pejgamberi sallallahu aleyhi wa sallem tha, Benu Selemete, diarukum, tuk të bu atharukum. Benu Seleme, qëndrën e shtëpit e juaja, o shënohën juve gjurëmet që jesnin kam t'juve. Për ata ka thonë në lemaja, kjo ajet Koran, dësa për tyne, ju të gjithë, se kjo ajet Koran në është për ata të cilët shkojnë në gjamia në kam, tak, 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 dhe bojnë gjurëm, i lojnë gjurëm, të këshku në gjamia. O në këtubu, dhe o shënojnë, ma qatë dëmu wa atharehum, o shënojnë anë muslimat, këtë njerëzve, veprat e mira dhe gjurmet, po për muslimon edhe fërkem gjurmet, që shkojnë në gjami, të shënën e madhe Allah. Dhe kërë tha pejgamberi kështu sallallahu alajhi wasallam, diarukum, diarukum, që ndërën i shtëpit e juve, o shënohen se vapet e gjurmeve të juve ka tecni. Ata që ndruan dhe nuk është për gollin. Natërështë atë ka pasë edhe urëci tira, sepse ata e ka ndrujt edhe vinë, ka kohë lufte, gjendi lufte. Dohet me pas fise jashtë qendrës të cilët e ruajnë qytetin natyrisht. Dhe nuk i nxen tonë më ardhë në qytet më rana këto. Por sot të qytijet është edhe një sinjal, alamet dhe një myshde mirë për besimtarët, për këtë rini e që në këtë pikë nuk jem të kënaqën, sepse pak muslimën dalin gjami. Pasha, Zotin, pak dalin gjami. Veçan ti namaz sabat. Për ndëse kam pasi larë të gjamin e pejgamberit. Por, asë një vakë se ka në që. La ilahe illallah. Ku e merë atë sevap ti, ku e merë sevapin e gjurmeve, kamve tua, hapave tu, të shku në gjami e të arë, ku e gjonë. Kështë ta falë t'ju atë sevapë. Nëse i bënë 500 hapa, që mund t'jenë 400 metra, 1500 mira, një sevapë, një drejgjët Allah, dhe gjënat falë, herë 3, edhe ka të këthej është 500, 1000, 3000, herë 5, 15000, veç shkurje ardhje. 400 metra. A shëfë farë haram ja bën vetës, farë hajri haram ja bën? Që bën vetës haram? Nditje, pën jaft, pën mujt, pën vet. La ilahe illallah. Largi e nana me takvallok. Pasha zëvët i la, kjo është takvallok. Prezenca në gjami është takvallok. Takvallok. E burrat e mdhej, veç me dhonë, me nëzonë, me nëzanë, të këbirë filësarë me hiken, me rëzitë shumë. E kemi cikë, kur kemi thonë atje se muslimën të janë ata që janë tri deregje, ata që bëmë vetë të zëllëm, ata që janë mesatarë dhe ata që janë sabë e kumbili khajratë që kanë lidhë me shkurje në gjami. O, muslimën. Allahu në dhëzohë, pjesën e fundit krejtë, dhëtë Allahu, wa kulle shejin ahsajnahu fi kit imamin mubin, dhe gjdo gjë, ama gjdo gjë. Ne e kemi përfshi
e kemi shënuar, e kemi urujtur fi imamin mubin në lauhi mahfudh, në librën e qartë të imavi Allah Azza wa Jall. Asë gjë nuk shpëton, asë gjë nuk e shmonket, asë gjë nuk e ikë dije se Allah Azza wa Jall, dhe asë gjë nuk ka qka ekziston e që nuk është të shënuar në atë liber të imavi Allah që quhet Lauhi Mahfudh. Allahu na rujt imanin zemrat tona ja Rabbel Alamin, ela shtoft dijen, ena bëft punojmë atë që na mëson Allahu, Zoti i dinë më së miri. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.